Drejtori i asociacionit MOS, Darko Aleksov, në debatin për pastrimin e listës zgjedhore, tha se kryqëzimi të dhënave është një proces që do të marrë shumë kohë nga vetë fakti se bëhet fjalë për një sasi shumë të madhe të dhënash, dhe askush nuk mund të paraqyjë numrin e rasteve sporadike që do të dalin si rezultat i saj. Sipas Aleksovit, verifikimi në teren nuk mund të bëhet paralelisht me inspektimin publik, sepse çdo ankesë shtesë që do të vinte vetëm do ta komplikonte procesin. Vetëm të dihet se bëhet fjalë për mbi 100 baza të dhënash me minimum mbi 1 milion dosje për çdo qytetar me variabla të ndryshme. Bëhet fjalë për një sasi gjigante të dhënash që duhet vendosen në një linjë që të mund të kryqëzohen. Ne mund të kemi 10.000 kërkesa nga antarët e KSZ-s për të vërtetuar vërejtjet për ata 10.000 votues. Mund të jenë 100, mund të jenë 500, por në këtë fazë, këtë sasi askush nuk mund të supozoj, deklaroi Darko Aleksov, asociacioni MOST. Ish drejtori i Entit Shtetror të Statistikës Donçe Gerasimovski thotë se regjistrimi popullsisë do të ishte forma më e mirë që do të ndihmonte në përpunimin dhe kontrollimin e listës së zgjedhësve. Regjistrimi është në funksion të kontrollimit, krahasimit, përpunimit të gjithë të dhënave që ndodhen në listën e zgjedhësve. Tani më vjen pak çudi se si mund të aplikohet ajo që deklaroi kryeministri dhe si KSZ-ja do të mund ta bënte këtë për 3 ditë. S'ka kuptim. Nuk është e mundur për shkak të një aspekti. Të gjithë institucionet në vend të dhënat e të cilave do të krahasohen, nuk ndjekin kriteret e njëta, definicionet dhe standardet e njëta, dhe kur t'i krahasojmë ato, kur të vinë dallimet, do të vërehet se janë shumë të mëdha, tha Donço Gerasimovski, ish drejtori i Entit Shtetror të Statistikës. Gjermania e ndan mendimin e Komisionit Evropian në lidhje me përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme parlamentare në Maqedoni. Gjithsesi, se është e nevojshme të bëhen reformat para se të mbahen zgjedhjet sipas standardeve evropiane, kanë njoftuar nga ambasada e Gjermanisë pas ditën e sotme. Nga Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë kanë bërë thirrje deri tek të gjithë partitë politike të kyçura në proces të bëjnë përpjekje dhe të tregojnë vullnet politik për të gjetur zgjidhje të përbashkët, e cila do ta lëvizte vendin në drejtim të integrimeve evropiane, ndërsa kjo më shumë vlen për partinë në pushtet, VMRO-DPMNE-n. Qeveria federale bën thirrje deri tek partitë që janë të përfshira në bisedime të bëjnë përpjekje konstruktive dhe me vullnet politik të gjejnë zgjidhje të përbashkët, e cila do ta lëvizte shtetin në drejtim të integrimit evropian. Kjo vlen para së gjithash për VMRO-DPMNE-n, dhe ajo nuk duhet të ketë rezerva dhe të dyshojë se zgjedhjet do t'i ndihmojnë vendit, vetëm nëse paraprakisht janë krijuar kushte për zbatimin e drejtë të tyre në përputhshmëri me standardet evropiane, thuhet në njoftimin e MPJ-s gjermane.